Shqiptare.com sjell ekskluzivisht listën me 30 emrat e ambasadorëve, të cilët vijojnë të drejtojnë seli diplomatike të Shqipërisë në vende të ndryshme të botës në kushtet kur u ka mbaruar mandati 3 vjeçar. Diplomatët pa mandat përbëjnë 42% të totalit të ambasadorëve, ndërsa duhet ishin kthyer në Shqipëri. 30 diplomatët janë emëruar gjatë periudhës 2014-2016, ndërsa mandati i dytë ka mbaruar në periudhën 2017-2019. Lista nis me ambasadorin shqiptar në Abu Dhabi, Ermal Dredha, ambasadorin në Beograd, Ilir Boçka, krye diplomati në Berlin, Artur Kuko, ambasadorin në Zvicër, Ilir Gjoni dhe Enkeleda Mërkurin në Bratislav. Gjithashtu qëndrojnë në detyrë jashtë mandatit ambasadorët Arjan Spase në Budapest, Ilir Tepelena në Bukuresht, Aida Sakiqi në Hag, Bardhyl Canaj në Izrael, Besiana Kadare në Shëba, Arben Gazioni në Rusi, Dritan Tola në Francë, Qiriako Qirko në Londër, Qemal Minxhozi në Kosovë, Fatos Reka në Maqedoni, Ronald Bimo në Vienë, Majlinda Dodaj në Vatikan, Eduard Sulo në Kairo, Saimir Bala në Kuwait, Selim Belortaja në Kinë. Ambasadorve që u kanë mbaruar mandati janë emëruar në bazë të nenit 31 fraksion 3 të ligjit për shërbimin e jashtëm, i cili parashikon që ministri i jashtëm mund të emërojë në misione diplomatike dhe poste konsulore. Në raste të veçanta, ekspertët jashtë shërbimit të jashtëm, të cilët zotrojnë njohuri dhe ekspertizë sipas specifikave të propozimit të emërimit. Kontrolli i lartë i shtetit përmes një raporti të posaçëm i ka kërkuar Ministrisë së Jashtme të marrë masa për kthimin e ambasadorëve pa mandat.